Ambasadori amerikan në Prishtinë Philip Kosnet kritikoi partitë politike për faktin se në listat e kandidatëve për deputet të Parlamentit të Kosovës janë përfshirë persona që kanë probleme me ligjin. Në një postim në rrjetet sociale, diplomati amerikan shtron pyetjen se si mund ta marrin seriozisht qytetarët për kushtimin e shprehur nga partitë politike për sundim të ligjit në Kosovë, kur në listat e shumë partive ka individ me akt akuza në fuqi, me dënime për shkelje sikurse janë krimet e luftës dhe sulmet, si dhe me sankcione ndërkombëtare për krime lufte dhe korrupsion. 25 objekte politike të regjistruara për të marrë pjesë në zgjedhjet e parakohshme parlamentare të 6 tetorit kanë hartuar listat me mbi 1000 kandidatë që do të konkurrojnë për të bërë pjesë e parlamentit 120 vendesh, kujton VOA. Të gjithë subjektet janë zotuar për përzgjedhjen e kandidatëve që, siç thuhet, do të qeverisin në të ardhmen me duar të pastra, por organizatat e shoqërisë civile shprehen se partitë politike kanë përfshirë në listat e kandidatëve persona që kanë probleme me ligjin. Sipas Institutit të Kosovës për Drejtësi, 26 deputet për kandidat kanë akt akuza ose janë dënuar tashmë për vepra të ndryshme, kryesisht për korrupsion.